Shikues të nderuar, këtu janë pamjet që kemi pranuar nga kallëzuesit, e cilat flasin për një gjendje me myk në hapësirat e Institutit të Psikiatrisë Forenzike që është në kuadër të ÇKUK-s. Tash po provojmë me shku në ÇKUK dhe me verifiku. Ana lojnë me him brenda me xhiru edhe çka thot drejtori për këto pamje. Shikues të nderuar, informacionet që na i kena pranuar në kallëzo.com flet që një pacient në Institutin Psikiatrik të Forenzikës po trajtohet në raportin C, por pacienti e ka një terapi e cila nuk guxon të trajtohet në ambient ku ka myk dhe lagështi. Pamjet që na i kene marrë tregojnë që dhoma ka myk edhe lagështi të shumtë. Tash jem të shku tek instituti me provu me hy brenda me po ambientet e po ashtu me kontaktu me njerëz përgjegjës të këtij instituti. Kena marrë dhe ankesa për pamje mrena. Shikues të nderuar, kemi ardhur tek Instituti Psikiatrisë Forenzike në ambientet të ÇKUK-s. Zyrtarët përgjegjës këtu nuk na kanë lënë me hy pa pas një leje paraprake. Tash unë po du me kontaktu zotin Arsim Gashi, i cili është drejtori i institutit, edhe me pyet për këtë rast, cilin ne e kemi marrë në kallëzo.com. Alo, mirë dita. Zotin Arsim Gashi, a ju pengoj diçka? Unë jam Valon Fona, po tiri nga kallëzo.com, zoti Gashi. Zoti Gashi, kemi marrë një raportim kallëzo.com që flet për kushte me myk, me lagështi në dhomat e Institutit Psikiatrik Forenzikës. Me tonë drejtën a erdhëm të institutit deshtu me hy, po na thanë zyrtarë që nuk bëhet me hy pa leje paraprake. A është e mundur na me hy mi pa këtu, mi verifiku këtë pamje? Jo, që ka mashtore besoj që Denis Instituti Psikiatrisë Forenzike është një institucion që nuk lejohet me filmu për shkak të natyrës së institutit. Paraprakesh do të marrë lejen gjykot edhe në depozitën për informim. Për që çado që keni paqartësi apo dilema, na shkruni patjetër ju kthejmë përgjigje që keni pas janë të punu, ashtu është të rrit kapacitetet janë të punu. Ankesa flet për raportin C, zoti Gashi. Shihet një dhomë që është me lagështi, me myk edhe pacienti që e kemi raportimin. Kallëzuesi tregon që pacienti nuk guxon për shkak terapisë me nën të ambiente të tilla. Po ju kuptoj. Shikoj, për çdo shtetësim jeni të mirëpritën e ngjyrë pyetje që kthej përgjigje. Intervista mundeni më na dhon, zoti Gashi, apo vetëm me shkrim pyetjet? Me shkrim, nuk me shkrim. Domethënë patjetër momentet që lejohet, domethënë prej gjykatës që jo e është të keme para bërgema të nuk lejohet, po mundësia por jeni të mirë pritët patjetër për me thu që është gjendja Ne do t'ja dërgojmë pyetjet, po edhe fotografit brenda raportit C, edhe potencialisht do të thotë me na konfirmu nëse është e vërtet që pacienti me terapi që nuk guxon me nejt në hapësira ku ka myk e lagështi për shkak terapisë, është e saktë ajo informat edhe me na kthy përgjigje rreth investimeve që janë të bë. Patjetër, patjetër që Faleminderit. Po i presim sot sepse unë pyetjet ja u dërgoj tash me një herë. Mund të është pyetjet e dërgoni për me spontu procedurën. I dërgoni të zyra për informim që këta mi dërgojnë mu, sepse kjo është rregull që atje bëhen pyetjet, ata mi dërgojnë mu. Në rregull, juve direkt s'mundemi, a? Jo, mundeni me kontrat do të më bëhen, mandej me u dërgu aty. Në rregull, faleminderit shumë i nderuar. Faleminderit shumë, zot mirë. Shikues të nderuar, ishte kjo biseda me zotin Arsim Gashi, i cili është drejtori i Institutit të Psikiatrisë Forenzike këtu në ambientet e ÇKUK-s. Pra, pamjet të cilat ne kemi pranuar në kallëzo.com flasin për një dhomë ku trajtohet një pacient me terapi e i cili për shkak të sëmundjes që ka nuk guxon të jetë në ambiente ku ka myk dhe lagështi. Ne do t'i dërgojmë pyetjet, gjithashtu fotografit
edhe do t'i verifikojmë, do të presim përgjigje deri në fund ditës për mi marrë saktësisht ato që thot në këtë rast Instituti i Psikiatrisë Forenzike. Ju informojmë se gjendja e paraqitur në fotografi lidhet me punimet që aktualisht janë duke u zhvilluar në kuadër të projektit për zgjerimin dhe rritjen e kapaciteteve infrastrukturore të institutit. Për shkak të hapjes së mureve dhe zhvendosjes së izolimit të objektit me qëllim të lidhjes së objektit ekzistues me hapësirat e reja, është ndikuar përkohësisht në pamjen e disa dhomave të repartit. Për informata shtesë, pas finalizimit të punimeve në pjesën e sipërme të objektit, do të bëhet renovimi i plotë i repartit C. Punimet kanë për qëllim përmirësimin e kushteve të trajtimit të personave të hospitalizuar në IPFK, si dhe krijimin e hapësirave shtesë, të cilat do të mundësojnë ofrimin e shërbimeve më cilësore, më të sigurta dhe në përputhje me standardet bashkëkohore për trajtimin e personave me çrregullime mendore në bazë të vendimeve të gjykatës. Gjatë gjithë periudhës së realizimit të punimeve, IPFK-ja ka ndërmarrë masa të vazhdueshme për të minimizuar ndikimin negativ të tyre në mirëqenien e personave të hospitalizuar në repartin C. Si rrjedhoi, IPFK-ja ka punuar me kapacitete të reduktuara, ndërsa reparti në fjalë ka qenë i jashtë funksionit për afro 2 muaj. Aktualisht në repartin C janë të shtrirë 8 pacient me vendim të gjykatës për vlerësim psikiatrik. Ata janë vendosur në 4 nga 6 dhomat që ka gjithsej reparti. Lidhur me pacientin në fjalë, konfirmojmë se në momentin kur është pranuar në IPFK me urdhër të gjykatës, është konsultuar pulmologu i cili ka përshkruar terapinë përkatëse. Pacienti e ka marrë terapinë dhe gjendja e tij aktuale shëndetësore është stabile. Pikërisht për shkak të gjendjes së tij, ai është vendosur në një dhomë me kushtet e nevojshme. Pas përfundimit të projektit, instituti do të ketë kapacitete të shtuara për trajtimin e pacientëve, kushte shumë të mira infrastrukturore dhe hapësira më funksionale për zhvillimin e aktiviteteve terapeutike dhe rehabilituese. IPFK-ja mbetet e përkushtuar ndaj transparencës dhe e mirëpret interesimin tuaj për informim të drejtë. Vlen të theksohet që para se me orë këtone kom hulumtu në internet, kom po që shqetësimet për gjendje ju të mirë të hapësirave në Institutin e Psikiatrisë Forenzike janë thonë edhe në 2022 të një raport i avokatit popullit ka thonë që hapësirat nuk i plotësojnë standardet që duhet, ka dhoma ku pik ujë kur bjen shi, e po ashtu ka cek që ka lagështinë disa prej dhomave. Kjo është paraqitja nga ÇKUK, ju vazhdoni me na raportu dhe me na dërgu raste në kallxo.com, sepse të njëjtat do t'i trajtojmë dhe do t'i adresojmë tek institucionet përgjegjëse.